Ka hyrë në fuqi paketa e dytë financiare prej 7 miliard lekësh, nga kjo ndim do të përfitojnë 40.000 lekë, rreth 176.000 të punësuar, ndima mbulon muajnë prill dhe qershor, do të përfitojnë të punësuarit në subjekte me të ardhura vjetore mbi 14 milion lekë dhe që kanë mbyllur aktivitetin sipas urdhrave. Përfitojnë ishte punësuarit në subjekte që janë lejuar të kryejnë aktivitetet, por që aktiviteti de facto është i mbyllur, si agjenci turistike apo serviset. Ndim prej 40.000 lekësh edhe për të punësuarit në subjektet me të ardhura vjetore deri në 14 milion lekë që janë lejuar të kryejnë aktivitetin. Edhe personat fizik apo juridik që ushtrojnë aktivitetin në strukturat akomoduese do të përfitojnë ndihmën financiare. Nga këto 176.000 përfitues, 100.000 janë punojës të biznesit të vogël, 10.000 nga sektori turizmit dhe 66.000 të punësuar në biznesin e madh. Të dhënat që duhen plotësuar për të përfituar këtë ndihmë janë të dhënat personale, emër mbi emër, numri i telefonit, adresa e-mailit, numri personal i identifikimit, banka ku përfituesi ka llogarin bankare, numri i banit të llogarisë bankare, ndërsa aplikimet nisin më datë 21 prill. Nga paketa e dytë, nuk përfitojnë të punësuarit në bizneset e tregtisë së produkteve ushqimore, fruta perimet, farmaceutike, apo të punësuarit në profesione të tilla si avokat, noter, mjek i specializuar, farmacist, infermier, veteriner, arkitekt, inxhinier, mjek laborant, projektues ekonomist, agronom, ekspert kontabël i regjistruar, kontabilist i miratuar dhe vlerësues i pasurisë. Pasi këto janë aktivitetet të lejuara, nuk përfitojnë as individet e punësuar të cilët në vitin 2019 kanë realizuar të ardhura bruto nga paga mbi 2 milion lek, apo punojnë të institucioneve shtetërore. Ndërkohë, në rast se një person është në dy listë pagesa, ai do të përfitojë vetëm nga një punë, pra të dy punësuarit nuk do të marrin 80.000 lek, por vetëm 40.000 lek. Sakaq, sot është mbyllur edhe afati për pagën e luftës, për 26.000 lekësh për të punësuarit e të vetëpunësuarit, ata që trajtohen me pagë papunësie, si dhe familjet në ndihmë ekonomike, që në total arrinin në 123.000 persona. Tashmë drejtoria e tatimeve vijon procesin e trajtimit të ankesave dhe kërkesave, të dërguara në lidhje me refuzimet të aplikimeve. Në këtë aspekt, tatimet njoftojnë se ato aplikime që janë refuzuar në paketën e parë do të shikohen nëse janë përfitues të paketës së dytë dhe do të kontaktohen nga administrata pa qenë nevoja për një riaplikim të dytë. Por pos pagesës të punojnësve të larguar nga puna, për tre kategori, turizmi fasonë dhe bizneset prodhuese, qeveria ka vendosur në dispozicion një tjetër garanci sovrane, 150 milion dolar, dhe që është pjesë e aktit normativ të dytë të rishikimit të buxhetit, ndërsa lehtësia tjetër për shtyrjen e pagesës së kostit të tatim fitimit ende nuk ka hyrë në fuqi.